Mos ndoshta Luana Vjollca do të prezantoj Portokallin në sezonin e ri. Luana Vjollca këtë kohë ka qëndruar shumë e heshtur dhe ende nuk ka zbuluar se çfarë do të angazhohet gjatë këtij sezoni të ri televiziv. Ndryshe nga vitet e shkuara kur ajo rikthehej më një herë punës në fund të gushtit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këtë herë ajo nuk ka publikuar asnjë foto nga ambientet e zyrës së saj. Moderatoria nuk ka konfirmuar asgjë për sezonin e ri në emisionin Shikokush Luan dhe nuk dihet nëse ky program do të rikthehet sërish në ekran. Ndërkohë që të gjithë kanë dyshime, Luana i ka hedhur benzin zjarrit në një postim të bërë së fundmi në Instagram. Ajo ka publikuar disa foto të saj të cilat shihen në kantier ngjyrë portokalli dhe krah imazhit ka shkruar: "Paha, çfarë ka të re?" Menjëherë pas këtij postimi ka nisur komentet nga miqtë dhe fansat të saj. Ajo që bie në sy fakti është që komentet lidhen të gjithë me ngjyrën portokalli. Kështu ka nisur dyshimet se këtë sezon Luana Vjollca mund të marrë drejtimin e spektaklit të humorit. Nëse kjo do të jetë e vërtet, këtë etutje, Luanën nuk do e shohim më në ekran të shtunave, por të dielave. Sezonin e shkuar, emisioni Portokalli u drejtua nga Fioralba Ponari dhe Salsano Rapi, ndaj pritet të shohim në vijim se çfarë do të ndodhë me këtë spektakël. Kujtojmë se këto kohë Luana është përfolur edhe se mund të jetë larguar përfundimisht nga Top Channel. Burimet e sigurta bëjnë me dije se Luana po largohet nga ky televizion dhe tashmë emisionet e saj do të mbajnë logon e një televizioni tjetër, por ky lajm nuk është konfirmuar ende. You